Ja se çfarë i ndodh zemrës, diabetit dhe kolesterolit nëse konsumoni vezë të zjera çdo ditë. Veza konsiderohet si një nga produktet më ushqyese që mund të shtoni në dietën tuaj ditore. Ato janë të pasura me proteinë të cilësisë së lartë, si vitaminat, mineralet dhe elementet të ndryshëm ushqyes. Pavarësisht shqetësimeve të mëparshme për përmbajtjen e tyre të yndyrës, Shoqata Amerikane e Zemrës tani rekomandon të hani 1 deri në 2 vezë çdo ditë. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Përveç kësaj, vezët janë një burim shumë i mirë ekonomik i proteinave që mund të ruhen në frigorifer deri në 5 javë. Kjo do të thotë se ju mund të kurseni para dhe të reduktoni mbeturinat e ushqimeve. Ato gjithashtu janë edhe të hatashme që mund të përgatiten në gatimet tuaja të ndryshme dhe t'japin gjithashtu rezultate fantastike për mbrojtjen e organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Por le të shohim më nga afër se çfarë ndodh me ju dhe organizmin tuaj nëse konsumoni vezë të zjera çdo ditë. Do të ndiheni më të ngopur dhe do të keni gjithashtu më shumë energji gjatë ditës. E verdha e vezës është një burim i lëndëve ushqyese të rëndësishme të tilla si vitamina B12, vitamina D, folati, kolina e të tjera, të cilat ndihmojnë trupin tuaj të shndërrojë gjithashtu edhe ushqimin në energji. Kombinimi i proteinave të ndryshme në dietën tuaj mund t'japë rezultate fantastike në mbrojtjen e organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Gjithashtu, kombinimi i proteinave dhe yndyrnave të shëndetshme të vezëve do ju japin ju përfitimet kryesore në mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e problemeve. Flokët, lëkura gjithashtu edhe shëndeti juaj do t'jetë më i fortë. Vezët janë të pasura me vitaminën B, si B2, B5 dhe B12, të cilat njihen për efektet e tyre pozitive në shëndetin e lëkurës dhe të flokut. Këto vitamina janë të tërheqme në ujë dhe nuk ruhen mirë në trup, kështu që ngrënia e rregullt të vezëve mund t'ju ndihmojë të mbushni nevojat e trupit tuaj ditore me këto aminoacide si metoinat që përmbajnë, të cilat kontribojnë në një rritje esenciale të shëndetit të lëkurës, të flokëve dhe të thonjve. Vezët e zjera janë një kombinim shumë i mirë i dietës suaj që mund t'i japin rezultate fantastike edhe për shëndetin tuaj të kockave. Vitamina D është kritike për shumë funksione të trupit. Ato ndihmojnë në dukshëm edhe në uljen e presionit të gjakut dhe reduktojnë disa lloje të bakterieve të cilat shkaktojnë dëmtime të nyjeve. Sidoqoftë, funksioni i tyre më i rëndësishëm është se i mban kockat më të shëndetshme, më të forta dhe lehtëson gjithashtu edhe përthithjen e kalciumit, duke i mbajtur ato më të qëndrueshme gjatë aktiviteteve tuaja ditore. Kështu që, elementet ushqyes që gjenden te veza, si për shembull vitamina D, do ju ndihmojë të keni një përthithje më të mirë të mineraleve ushqyese për shëndetin e nyjeve. Ngrënia e vezëve çdo ditë mund të sjellë përfitime të mëdha ushqyese, që nga rritja e energjisë, mbrojtja e shëndetit kockor dhe gjithashtu të shëndetit lëkurës dhe i flokëve. Sigurisht, kombinimi i tyre si duhet në dietat tuaja ditore do të jetë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese në dobi të shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Ekspertët këshillojnë vezët e zjera si një prej përbërësve më të rëndësishëm ushqyes të një diete të shëndetshme. Veza është padyshim përbërësi kryesor i një ushqyerie të shëndetshme. Një nga mënyrat më të mira dhe më të këshilluara është përgatitja e saj në formën e zjerë dhe kështu do të merrni përfitimet e tyre unike. Por cilat janë vlerat e vezës së zjerë dhe çfarë i ndodh organizmit tuaj kur ajo konsumohet në këtë formë? Sipas Brightside do ju njohim në këtë video me përfitime shëndetësore të vezëve të zjera dhe ndikimin e tyre të rëndësishëm në mbrojtjen e organizmit, gjithashtu edhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Veza përmban 210 mg kolesterol, ku zjerja konsiderohet mënyra më e sigurt për gatim sepse yndyrat të cilat përdoren edhe në skuqe rrisin gjithashtu edhe kolesterolin në organizëm. Ekspertët thonë se vezët e zjera janë të mira për shëndetin dhe një i rritur mund të hajë një vezë në ditë,
pa u shqetësuar shumë edhe për nivelin e kolesterolit në organizëm. Sipas të dhënave të Healthline, ngrënia e vezëve të zjera në mëngjes, si pjesë e një regjimi të kujdesshëm shëndetësor, do ju ndihmojë të humbisni kilogramë të tepër dhe të reduktoni gjithashtu edhe peshën e padëshiruar, duke e kthyer atë në një prej produkteve më të rëndësishme ushqyese në betejën kundër komplikacioneve dhe mbi të gjitha edhe në rritjen e rezistencës së trupit. Vezët e zjera, të shtuara vazhdimisht në dietën tuaj ditore, do të përmirësojnë gjithashtu edhe yndyrnat e trupit. Vezët e zjera nxisin krijimin e yndyrnave të mira, të cilat ndihmojnë në ruajtjen e niveleve të kolesterolit në gjak, ndërsa ulin riskun e problemeve dhe sëmundjeve në zemër. Këto yndyra për shëndetin e zemrës gjithashtu ndikojnë edhe në rregullimin e problemeve të organizmit dhe krijimin e shqetësimeve të tyre. Sigurohuni që vezët e zjera t'i keni pjesë të recetave tuaja ditore dhe ndikimet e shëndetshme të tyre do t'jenë të menjëhershme. Vezët e zjera do të ofrojnë përfitime të mira të niveleve të proteinës. Vezët e zjera përmbajnë nivele të larta të proteinave. Organizmi juaj ka nevojë për proteinë në forcimin e muskujve. Por mbi të gjitha, proteina ndihmojnë organet e trupit dhe mundësojnë strukturën e posaçme mbrojtëse të mureve të qelizave, duke i kthyer ato në një produkt fantastik. Shëndeti juaj i syve gjithashtu do të përfitojë ndjeshëm nga konsumi i vezëve të zjera. Një nga vitaminat më të rëndësishme tek veza është vitamina A. Kjo vitaminë është thelbësore për ndihmën që ofron retinës së syrit në thithjen e dritës dhe mbron dhe gjithashtu ul riskun e prekjes nga dobësimi i shikimit ose verbëria. Vezët e zjera janë të mira për të pasur kocka më të forta dhe më të shëndetshme. Vezët e zjera janë të pasura me vitaminën D, vitaminë e cila është e rëndësishme për kockat, gjithashtu edhe për dhëmbët tuaj. Sigurisht, përfshirja e tyre në dietën tuaj ditore mund të mundësojë të keni kocka më të shëndetshme dhe strukturë kockore më të fortë. Ekspertët thonë se vezët e zjera janë të mira për shëndetin dhe një i rritur duhet të konsumojë të paktën një vezë të zjerë çdo ditë. Kështu, përfitimi i tyre ushqyes në shëndetin e kockave do të jetë i menjëhershëm dhe i shumëfisht. Sigurohuni që vezët e zjera t'i keni pjesë prezente të dietave tuaja ditore. Ndikimet e tyre në mbrojtjen e shëndetit do të jenë të plota dhe do të lehtësojnë gjithashtu edhe komplikacionet. Ekspertët shtojnë se konsumi i vezëve të zjera në rutinën tuaj ditore do të jetë një mundësi e çmuar e shëndetit, dhe konsumi i tyre brenda normës së lejuar do të ketë elementet e saj pozitiv. Vezët futen në top listën e 10 ushqimeve më të rëndësishme, të cilat mund të luajnë një rol pozitiv në mbrojtjen e organizmit, gjithashtu edhe lehtësimin e komplikacioneve. Sigurisht, konsumi i vezëve të zjera në dietën tuaj do të jetë një mundësi e shkëlqyer ushqyese për organizmin dhe lehtësimin e komplikacioneve. Vezët e zjera do të ofrojnë proteinë cilësore, e cila është mjaft e rëndësishme për aktivitetet tuaja ditore. Një vezë përmban 9 aminoacide thelbësore mjaft të rëndësishme për ju, të cilët do të përbëjnë gjithashtu shtyllën kryesore të proteinës, një element i tillë i cili do të luajë një rol pozitiv në mbrojtjen e organizmit dhe lehtësimin e problemeve të tij. Sigurohuni që vezët t'i keni pjesë të recetave tuaja, kështu ato do të bëjnë shtyllën kryesore të ushqyerjes së shëndetshme. Aminoacidet që gjenden tek veza nuk i prodhon dot trupi i njeriut. Vezët do të ofrojnë gjithashtu 6 gram proteinë dhe gjysma e saj do të gjendet kryesisht edhe te e bardha e vezës. Ndaj kombinimi i tyre në dietën tuaj ditore mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë në dobi të organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Ekspertët shtojnë vazhdimisht një zëri se vezët e zjera janë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese për të ulur gjithashtu edhe numrin e triglicerideve në organizëm. Vetëm kombinimi i tyre si duhet në dietën tuaj dhe konsumi brenda normës së lejuar do të japë rezultate fantastike në rigjenerimin e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Sigurohuni që vezët e zjera t'i keni pjesë të rutinës tuaj ditore dhe përgatituni të merrni gjithashtu edhe shumë përfitime në mbrojtjen e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve.
Vezët e ziera janë të mira për shëndetin për sa kohë konsumohen pa shtesa të tepërta të kripës ose përmbajtjeve të tepërta të yndyrës në skuqje. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.